Shiko, kam përshtypjen se këtij paneli toni mungon braçja. Ku e keni? Ka parë kështu ai juve. Ndoshta ndoshta nuk ka qenë gati dhe thos sa të Po jo, të gjithë drejtë. Do ishte bukurie kompletuar. Ishte bukurie kompletuar. Vërtet? Braçja ku je? Në fakt braçja ne kemi na ndjek. Po Hagjeli na thot visi nga regjia. Po Hagjeli është nga Lushnja thot. Ne s'kemi gjel, po unë një gotë verë do t'ju jap. Nëse ka mbetur bukuria e misionit te braçja, duhet ta thrasim atëre. Nëse ka mbetur te bukuria e misionit te braçja po.